Jemi këtu në fshatin Laknas. Ky fshat në projektet e qeverisë së Ilindjes ekziston si një nga 100 fshatra turistik, por ky ka ngelur vetëm në projektet 3D, si çdo projekt tjetër. Në realitet nuk ekziston këtu fshat turistik. Ky lum, plerat, mbetjet flasin vet, sepse një nga komponentet e fshatrave turistik është edhe zhvillimi infrastrukturor dhe mjedisor. Të vetmet aspekte infrastrukturore që janë rrugët dhe trotuaret që kanë ndërtuar bashkia në kohën kur qeverisej nga Partia Demokratike. Ky është fshati turistik që kanë ndërtuar Edi Rama dhe Ilindja këtu në Laknes. Gënjeshtër dhe mashtrim në 3D janë mrekulli, në realitet, realiteti flet vetë.